se sa fizikisht se e di se çka kum kalu, e di se prej kuhit vi, e di se nuk ka, do më thonë, nuk kum frikson as një sen. Mirë, kalem në një fotografi tjetër, një moment tjetër. Është treneri jam, Sep Maura, i forcës edhe i kondicionit, ku i bën edhe planet e ushqimeve. Dhe më thonë, kënë njëri e një trupin tem mos mirë të për kretë shka egzistojnë këtë botë për kretë njerëzve. Këtu ka pas shpesh më karanë gjatë vrapime, që 9 vjetë ushtroj me Sepin, që 9 vjetë kur nuk ka ndodhë që në kom vrapu vetëm, kjo është gjithmonë në kerë. Mas me e dhe në vrapoj, kjo jep komandat dhe më thonë sësi me vrapu, po jemi mundu në gjdo vrapim me thyrë rekord. Edhe shpesh më ka ndodhë kërë jam ardhë në pik, më ka ardhë edhe me këthy, se jënë konë vrapime shumë të mëndimshme, edhe gjdo herë kjo njerë jënë konë shumë i knaqët edhe shumë i disciplinë, shumë i lume se shka po arritin, se sa disciplinë po të regojnë. Pas sa kilometra është je bërë kështu? 10 kilometra. Pas 10 kilometra është vrapim? 10 kilometra. Po nuk janë, dhe më thonë, se këtu jemi në malet e Bajernit, dhe më thonë, jemi në piken e këtina, kjo e ka atje shkollën e vetë, hotelin edhe ata që e bojnë fyzioterapi, dhe më thonë, këti ka të vetë atje, kemi me një venë, edhe atje i bojnë përgaditit që ka jenë për forcë, për kondikcion. Gjdo sen është në bikëqyrën e tinej, po gjdo dit kë është vetëm ma i knaqën se më të vërtet punojmë shumë, edhe gjdo dit thejmë rekordet reja. Ky pra është një farë mënyre dhe personi që t'jep forcë? është një njëri që e ka një dije shumë të madha për këtë sport. Unë e kam edhe trener, po edhe një shok shumë të ngusht, ku gjithmonë thëtë, kam pak frikë, thëtë se shoqnia mos po e paksojmë pak treningun, edhe po apet gjithmonë kena punu shumë mirë, kur e mi konë, dhe më thonë, në orën e treningut, kjo është konë trenerë, njëm konë sportisti, kur kena hangër dishka bashkë, atëheri nga konë shokë. Kam bështetë shumë, edhe dhe më thonë se ka njerë kur ki humbje, nuk jesin shumë njerë zrëthteje, kjo konë gjithë, është konë një njëri me zemër, është konë, më ka jep vullnet, më ka jep energji, më ka jep... I ke përjetuar edhe këto momente kur të kanë braktisur? Po, gjithë shka... Ju ka humbur besimi? Gjithë shka kam përjetu, po të thëmë po, gjithë sand që ka kalu, unë jam shumë i knaqën që ashtu ka kalu, se gjithë sand ka bo më të fortë dhe historinë teme ka bo më të shishme. Për ata, jam i knaqën që gjithë sand e kam përjetu dhe kam kalu dhe jam këtu ku jam. Robin, faleminderit shumë që je sonte në Libero, do të bëjmë një shkputje publicitare, kthehemi në pjesën e dytë të emisionit.